Nga kërkesa llogaris, qoftë edhe për një mjet i cili është i familiarit të punonjësit. Të kërkon llogari vetë punonjësit. Natyrisht, nëse juve në trungun tuaj keni mjet edhe debi dhe juve nuk keni asnjë, si më thënë, dhe ju nuk doni që të paguani taksa, do keni një pengesë. Do keni pengesë në shërbime, do gjendet një pengesë diku në shërbime që kanë bënë me shërbime komunale, do ketë shërbime, natyrisht shërbime të DBSHT-rës, natyrisht shërbime që kanë bënë me vende, me pika që nuk natyrisht nuk cënojnë të drejtën për të marrë shërbime etike, spitale etj, por shërbime të cilat juve do duhet kujtoheni se shteti i detyrohen para dhe nuk po e jep. Okej. Len, edhe një moment këtu, me që jemi tek ndoshta po duken pak i ashpër, po ju do marrësh dhe familjarët. Përse për shembull mos bëhet si sistemi bankar? Në sistemin bankar, nëse do të marrësh një kredi, ti duhet të kesh dhe një garantor. Pra, ke dhe një person i cili është përgjegjës posi ty nëse ti zhdukesh në një pikë të caktuar. Tek target, për shembull, pse mos ndodhi kjo? Që ky punonjësi, sepse këtu tani i bie për shembull që ti futesh në privatësinë time. Si punojnë, apo jo? Për sa kohë që keni një ti do thuash një pasuri e cila ne na dolën edhe listat e rrogave. Për sa kohë që keni një pasuri të luajtshme e cila ndikon në sigurinë, jetën, në buxhetin, në zhvillimin, në aspekte. Po unë të them, unë nuk flas me Blendin, e kam vllajin tim, por nuk flas. Ne po flasim për një përgjegjësi familjare, kur themi nuklei familjar, pra po themi në rast se prindi, pra bashorti, bashortja, në trungun familjar, duam të shkojmë deri këtu. Nuk diskutohet që në kompani, nuk diskutohet që në subjekte. Jo, flas në regjistrimin e